Ditën e sotme në ambient të stadiumit Elbasan Arena doli në konferencë shtypi trajneri kombëtarës U21 Alban Bushi, i cili foli rreth takimit të nesëm përballë Turqisë në Elbasan. Si ndeshje e parë këtyre eliminatorëve, edhe pse përballen kundërshtarë shumë të fortë, Bushi shpreson ta nisin me këmbën e mbarë, edhe pse kanë shumë mungesa. Mendoj që ne kemi nesër shumë të rëndësishme dhe një nesër shumë të fortë, me një kundërshtar që është favorit për të zënë vendin e parë apo vendin e dytë në grup. Jemi munduar ta përgatisim mirë ndeshjen me lojtarët që kemi aktualisht. Po dorën që të kishim dhe lojtarë të tjerë që na mungojnë si Albion Ademi, Aristidi Kolaj, Selmani apo Heba, të kishim pranë ekipit tonë që të ishim sa më të kompletuar. Por gjithsesi dhe lojtarë që janë munduar që të përgatisim në atë farë mënyrë që të që kundërshtarit të përgjigjemi ashtu siç duhet. Do të luajmë lojën tonë siç kemi luajtur gjithmonë, nuk është se do të mbrohemi shumë, por gjithsesi duhet të kemi një ekuilibër në ekip sepse kundërshtari ka një potencial shumë të fortë. Pa barazim të tishtë, okay, është rezultat pozitiv për mendimin tim, sepse si shef tha dhe ju që kundërshtari është shumë i fortë, por gjithsesi fitoria do të ishte super, por edhe një barazim do të ishte i kënaqshëm për ne, duke ditur që ndeshjen e dytë kemi në Andorra. Por do të synojmë, domethënë, edhe fitoren her pas here, domethënë, duke mbajtur një ekuilibër. Mungesat patjetër që janë të rëndësishme në ekip. Çdo trajner, domethënë, kërkon që ta ketë grupin sa më të plotë. Por nganjëherë edhe ata lojtarë mund të ishin, por edhe mbas edhe nuk mund të luanin. Por gjithsesi kur trajneri, domethënë, ka shumë alternativa, kjo është diçka shumë e mirë. Bushi më tej sqaroi edhe mos grumbullimin e disa lojtarëve, ndërkohë që kërkoi një mbështetje sa më të madhe nga ana tifozëve në shkallët e stadiumit. Jo, arsye nuk kam se të komunikoj, unë thjesht kam menduar që të marr këtë lojtar aktualisht që kam. Klandër është një lojtar shumë i mirë, është lojtar i perspektivës, lojtar që ka potencial, mendoj. Luan në një ligë, domethënë, ligën e katërt në Spanjë. Kemi munduar të marrim lojtarë që kanë shumë minuta që duan Superligën shqiptare, siç është edhe rasti i Sheut, që është një pozicion me Kleandri që ka minuta apo bën mirë Kastrioti. Por gjithsesi edhe Kleandri është një potencial i ekipit tuaj, do të jetë domethënë në të ardhmen. Po tifozët kam thënë gjithmonë që janë më të rëndësishmit për ne sepse as nuk diskutohet që janë lojtarë 12 bëhet fjalë, po për një ekip vogël ata janë shumë të rëndësishëm, sepse ne ndikohemi shumë nga tifozët. Ne jemi Ballkanës dhe kemi nevojë për praninë e tyre, siç na kanë mbështetur gjithmonë. Sidomos në Elbasan, unë mbaj mend ndeshjen e parë me Estoninë, kishim 3-4000 veta. Na ndihmuan shumë, ne krijuam shumë raste atë ndeshje, por nuk fituam dot. Por gjithsesi kam besim që ata do të vinë, sepse është ndeshje e parë e sezonit, me ardhin e tyre ne mund të bëjmë diçka më të mirë. Sepse çdo janë dhe, në më thëmë, mosha e vogël u ishte njëshi që kanë nevojë për parinë e tyre. Me gjithë ndeshja është në orën 7 dhe yria është pala, se më mendoj që stadiumi duhet mbushet, jo, për t'jenë pak në 3-4 veta, shpresoj që t'vinë. Sfida midis Shqipërisë dhe Turqisë për U21 do të luhet të shtunën në Elbasan Arena në orën 19 dhe hyrja do t'jetë lirë për të gjithë shpërdarsit.